Dëshmor Mamanti. Dëshmor Mamanti lindi në vitin 260 në garat të Paflagonisë. Prindrit e tij Theodoti dhe Rufina ishin të krishterë shumë të mirë dhe mbrojtën besimin e tyre deri në fund të jetës. Vdiqën në burg duke ju lutur Perëndisë deri në çastin e fundit të jetës së tyre. Mamanti ishte akoma foshnjë kur mbeti jetim, por një grua kristiane e pasur, e quajtur Amia, e birësoi dhe rriti me shumë dashuri dhe në përputhje me mësimin e Ungjillit. U quajt Mamant pasi e thëriste shpesh Mama gruan që e birësoi. Ishte akoma 15 vjeç kur publikisht, pa u friksuar fare, deklaroi besimin e tij te Krishti. Atëherë idhujtarët e rrahën pa mëshirë dhe e torturuan në mënyrë tepër të shënjërzore, por me fuqinë e Perëndisë arriti që t'u bëj ball atyre. Më në fund të egërsuar e goditën trupin e tij me fushnjë dhe kështu në mënyrë martire dhe me lavdi, shenjti u larguan nga kjo botë. Jeta dhe vepra e Shën Mamantit na kujton fjalët e Zotit, i cili tha: "Kush pra do të përulet si ky fëmijë i vogël, do të jetë më i madhi në mbretërinë e qejve."